Konfliktit mund të bëj që përdorimi i jetëve të palishme e të fuqishme duan të rregullojnë interesat e tyre mbi të drejtën time. Nuk jam i gatshëm të pranoj torturën vetëm për kënaqësinë e Serbisë dhe të atyre që e përkthelin atë apo e kanë të preferuar ose kanë interesa. Nuk jam i gatshëm të pranoj padrejtësinë vetëm pse Serbisë dikush ka dëshirë të kthejnë viktime shqiptarët që luftuan për të çliruar e shpëtuar prej saj të kthejnë në kriminel. Pra na jam sot këtu për të pyetur Evropën a të bën nder kjo lloj drejtësie. A ndihesh vërtet e plotësuar duke akuzuar shqiptarët për krime për të bërë Serbinë viktimë? A i beson vetë këto që po bën? E vërtet, a vërtet mendon Evropa se progresi dhe zhvillimi arrihet duke dëmtuar qirimtarët e duke dënuar ata? Unë them jo. Nëse Evropa luftën për liri e konsideron pravambetje, ne jemi të gatshëm të mbetemi të pravambetur. Lirin e kemi shpallur të shenjtë. Edhe ata qirimtarë që janë të mbyllur në Hagë, kur kanë rëmbyllur anë për të luftuar pushtusin, kanë bërë betimin. Liria vdekje, pati i kurseu, ndoshta për të mbrojtur historinë para përbalësve të saj. Unë viktosi një ushtar nga fusha e betejës, sepse konsideroj se sot kombi shqiptar pikërisht këtu e ka vijë në frontit për të luftuar të drejtën dhe dinjitetin politik dhe juridik në sytë e botës moderne, partner i cilës është. Ne jemi qytetarë dhe duam qytetërimin.
Noi nu duam kemi armiq të askujt, nuk punojmë që të bëjmë armiq askën nga nesh. Por jemi të dëtyruar të sakrifikojmë të gjitha, kur në cënojt drejtësia dhe liria, kur në pushtojt atë dheu e në shkatrojt kombi. Ne duam që në themel të liris tjetë liqi, i cili të bëj drejtësi për të gjithë. Ne duam të jemi të lirë, të pashënduar e të pakërcënuar nga askush. Por, kur ne dyshojmë se vende të Evropës po na bëjnë hile, çfarë duhet të bëjmë? A mundet Evropa moderne, demokratike të na bindë se po bën drejtësi, kur vepron me porosie kërkesë të masakrës të Tiger, do të përvijojnë artikulimin dhe zbatimin e qëllimit kriminal të përbashkët për të cilin ngrira këtë akuzë gjatë së njëjtës periudhë. Zoti Paç do të përshkruaj më pas praktikën e krimeve, ndalime, keqtrajtime, tortura dhe vrasje të paligjshme që ndodhi gjatë periudhës së këtë akuzës sipas qëllimit kriminal të përbashkët dhe nën pushtetin e katërt akuzuarve. Në përfundim, zonja Losën do të bëjë një përmbledhje dhe do ta mbyllë duke u përqendruar të përgjegjësia e katërt akuzuarve. Por përpara se t'ua lë fjalën kolegëve, dua të flas pak e të them se me çfarë nuk ka të bëjë kjo çështje gjyqësore. Të flas për një vështirësi në prodhimin e çështjes dhe për një pikë për të cilën prokuroria dhe mbrojtja vajtohen. Kjo çështje gjyqësore nuk kërkon të procedojë UÇK-n. Dhe nuk i akuzon të gjithë antarët e saj. Nëse dikush e thot këtë, e ka gabim është erreme. Thjesht nuk është e vërtetë. Akuzat ngrihen kundër katër vetëve, Hashim Thashit, Kadri Veselit, Recep Selimit dhe Jakub Krasniqit, se kanë kryer krime lufte dhe krime kundër njerëzimit në vitin 98 dhe 99. Shumica e antarëve të UÇK-s nuk kishin të bënin fare me këto, apo me krimet për cilat ngrihet ata akuza. Kjo çështje gjyqësore ka të bëjë vetëm me çfarë kanë bërë këta katër të akuzuar. Po prishin interesat Serbisë dhe mbështetjes së saj në Europë. Prandaj u ndërmorë ky hap i pamoralshëm. U krijua kjo gjykatë politike dhe kjo me votën e atyre që ishin planifikuar të arrestoheshin. U krijua kjo gjykatë e quajtur e Kosovës për të thirrur në Kosovën dhe për të mos dhënë llogari para Kosovës. Europa është mirë ta korrigjojë këtë praktikë nëse nuk e ka në filozofinë politike të ardhmes së saj. Europa duhet të kthej këtë gjykatë në gjykatë drejtësie, duke hequr dorë përfundimisht nga synimi për të trajtuar viktimën si kriminal e kriminalin si viktimë. E kriminali është Serbia, e cila ka bërë genocid mbi shqiptarët prej 127 vjetësh, duke shtukur 77% të shqiptarëve banus në tokat e pushtuara. Ajo masakroi në mënyrë masive në luftën shqiptare të Kosovës, si dhe shpërmbulli holli jashtë kufive të tokës së tyre 75% të qytetarëve shqiptarë të Kosovës, vetëm në vitin 99, duke masakruar 16.000 prej tyre. Nërsa sot, një grusht burash që luftuan kundur kriminalitetit Serbis, gjenden në burgun e Hagës si kriminel, dhe faji tyre i vetëm është sa ata patën guximin, që bashkë me bashkëluftarët e tyre, rëmbyen armët dhe dolën për ballë forcave të armatosura të Serbis, të cilat kishin këto përborje, 70.000 trupa ushtarake, 12.000 trupa policore, 8.000 trupa paramilitare, 5.000 trupa kriminale e vullnetare, si dhe 63.000 trupa të armatosura territoriale nga sërbët banorët Kosovës, duke shkua kështu në 158.000 trupa të armatosura të cilat i kanë bërë gjithë krimet e mundshme mbi qytetarët e Kosovës. Do të doja një drejtësi të pacensuruar, do të doja të bëhen publike pa drejtësi dhe dhuna e masakrimi që është ushtruar nga Serbia mbi shqiptarët e pushtuar. Prandaj, do të doja të kishte drejtësi se e konsideroj themelin e të gjitha virtyteve si që kemi mësuar edhe nga historia. Dhe drejtësi do të thotë edhe të luftosh,
për të qliruar të pushtuarit nga pushtuosi, duke bërë edhe sakrificet sublime. Aq më shumë, kur i pushtuar është popullit, fisit, qakujet. Por kjo, në soli këtu, në dyrët e kësaj gjukatët qojtër e Kosovës, që për në akuzon luftetarët e lirisë si kriminelë. A do të nëjë akuzonte po të kishin rënë në luft? Mendoj se po, sepse Serbia e ka për dhe po e bën, duke për gjyqe e duke dënuar me burgime të gjata edhe dëshmor. Po të nderuar pjesëmarrës, Serbia na ka dënuar me burgje nga 26 vjet, edhe sot janë të dënuar dëshmor të luftës, pas një viti që ka ndronë në front. Në tortës gjatur të Serbis mbi drejtësin, duket se po bën një gabim të rëndë. Prandaj, ne nuk duam një kërkim falje nesër, që do të ndodhë realisht. Ne duam lirimin e luftëtarëve nga akuzat e mamtuara nga Serbia. Sot, e cila do të ishte drejtësi. Sot po bëhen lojra, edhe me përkatësin fetare. Por ne e dim se djeli është i gjithëve dhe Zoti i të gjithëve. Kush i don këto vetëm për vete, është mashtrus që sakrifikon të vërtetën për interesat e tij. Askujt nuk i lejohet që duke përdorur përkatësinë fetare të shkelë mbi drejtësinë dhe ta ndryshojë drejtimin e saj. Prandaj ju lutem të bëheni me të drejtën dhe të bëni drejtësi. Armatosuni me guxim të nderuar gjykatës. Pauni të vendosur, pauni të matur, thojni jo pa drejtësis, mos mendoni thjesht të përfitoni për vete, mos mbyllni sytë për para rekomandime politike në kurrizë të drejtësis, sepse ju do të akuzohen në një rast të më vonshëm për mashtrim dhe pa drejtësi, mos pari prej ati që po i shërbeni në kurrizë të drejtës dhe të vërtetës. Ka ardhur koha që të mos jemi ma të ngarkuar me dhimbje, por të guxojmë të pyesim edhe Evropën e më gjerë. Pse veprën kështu? Pse vihesh në mbrojtje të kriminelit, duke e lëshuar fajsinë viktimës? Përse? E për këtë, unë i ftoj të gjithë shqiptarët, të jemi bashkë, të mos e pranojmë askënd që dëshiron të na dëmtoj në hak, e të na dënoj luftarët, të na përçaj e të na dopsoj. Prandaj, lutem që asnjë shqiptar të mos qëndroj neutral, sepse do psojmë fuqinë kombëtare. Lutem që asnjë shqiptar të mos heshtë, sepse i bëjmë shoqëri pa dashje Serbisë dhe mbështetësve të saj për të na përbaltur historinë. Dhe ju siguroj se ajo që e lëmë një herë të ndodhë, do të ndodhë përsëri e përsëri, sepse Serbia nuk ndalet. Ajo do të kërkoj të hapë një fush tjetër lufte sa të përfundoj kjo luft në hapë. Prandaj të bëjmë i blok, i paka përsyshëm, të gjithë në shqiptarët, përballë çdo tentative për të na poshtruar e dënuar. Good morning, Your Honors. Mirëmëngjes, të nderuar gjykatës. Sot do të flas